Raporti i monitorimit mbi mbulimin e fushatës zgjedhore në lajmet televizive, i realizuar nga Instituti për Studime të Komunikimit, Televizioni 21 e vlerëson si të balancuar në informim me përfaqësim të gjitha palëve, qofshin ato qeveritare apo opozitare. Gjatë periudhës së fushatës zgjedhore, raporti i institutit thotë se në TV21 ekziston tendenca e balancimit të informacioneve edhe në aspektin cilësor edhe në atë sasior. Përfaqësimi i partive ka qenë në përputhje me raportimin e drejtë për të gjitha. Në rastet të caktuara ka pasur edhe vështrim kritik mbi ngjarjet, më së shumti për partitë në pushtet. Tema e dygjusisë dhe federalizimi i Maqedonisë, si çështje më të nxehta për interesin e shqiptarëve në Maqedoni, janë vënë më shumë në pjesën e parë të fushatës, e cila buroi nga akuzat në mes Gurevskit dhe Zaevit. Por trajtimi që i ka bërë TV21 këtyre temave të ndjeshme, shkruhet në raport, nuk është shtruar në formën e një retorike nxitëse, por në formën e parashtrimit të qëndrimeve partiake. Në monitorimin nga 30 nëntori deri më 9 dhjetor tek televizionet 24 lajme, Arsat M dhe TV21, më së shumti janë ndjekur tema për përgatitjet dhe organizimin e zgjedhjeve, siç janë keqpërdorimi i pozitave zyrtare dhe resurseve shtetërore për shërbime partiake, paraqësi të ndryshme, aktivitete të sektorit civil, ngjarjet në gjyqësor, si dhe puna e prokurorisë publike speciale. Ndërkaq mediat, të cilat më së shumti kanë raportuar për masat dhe arritjet e qeverisë, janë TV Sitel, Kanal 5, Alfa dhe TV Nova.